Ne do shohim vetëm për para dhe për këtë po përgatitemi, për ne si skuadrë ka rëndësi çdo ndeshje, shpresë kështu trajneri vllaznis Hasan Lik. Ne po përgatitim ashtu si përgatitim çdo ndeshje, e dim që kemi kundërshtar të fortë për ballë, cili ka arritë rezultate pozitive, që mirë organizuar, që ka futbollistë cilësorë në përbërje, kështu që ndjen për japim maksimumin në stërvitje ashtu si që kanë dhënë gjatë gjithë kohës. Duke u stërvitur me seriozitet dhe shpresojmë që të këtë nesër ta kalojmë me sukses. Liga shpret në lidhje me ndeshjen e radhës atë ndaj Erzenit, ndërsa ai sqaron se kemi të bëjmë me një skuadër të fortë. O, ne stërvitemi që çdo nesër ta kalojmë me sukses. Kur themi sukses, sigurisht në atë park kërkojmë që ta fitojmë nesër. Ta fitojmë nesër. Si brenda fushës tonë ashtu edhe jashtë. Ju keni qenë prezent, po thuaj se në gjitha ndeshjet e keni parë që vështirësitë për të kaluar me sukses sigurisht ka qenë dha, por përpjekjet futbollistëve në fushën e lojës e gjithë pa përjashtim sigurisht kanë qenë gjithmonë në një nivelin e duhur, pavarësisht formës njërit apo formës tjetër që sigurisht ndikon tek qetësia e lojës, por mendoj se ajo që është më e rëndësishme është që kanë dhënë maksimumin në fushën e lojës. Vllaznia ka arritur deri tani 5 fitore rradhës në kampionatin e kategorisë së parë. Trajneri Hasan Lika shprehet i bindur për të vijuar më sërish në fitore për të arritur objektivin në fund të sezonit, atë të ngritjes në Superligën Shqiptare të Futbollit.